Mirëmbrëma miq nga unë Dritani Amarildo. Mirëmbrëma. Dhe e bukur Ameral. Mirëmbrëma. Atëherë neve në fakt do rrajmë dy tema sot, të cilat janë edhe më kryesore se doktori na ka dhënë thatë, vazhdon ligjërimet e tij nga balkoni, po nuk po thot asgjë tjetër Amarildo, nuk ka asgjë tjetër, nuk po shpik. Ti me këtë lajm po më habit mu. Po. Tha diçka që mbas dy ditësh dje, domethënë i bi pa jo pa dje, i bi tha për dy ditë tha përgatituni, Rama bie nga pushteti. Domethënë sot Rama duhet kishte ra nga pushteti, nuk ra. Okay. Kemi që bëjmë. Ky është një premtim i pambajtur. Doktori do kërkoj falje se është burr mirë, kërkon falje, kur thon falni për filanëve, falni për 97-ën mbasi kishte palos nga 3000 sa shqiptar, tham falni apo ishte revolucion komunist ai dha. Kuptoti, domethënë kur të fusin dorën në xhep, ti mos reago se është quhesh komunist, është revolucion komunist ai. Ai çfarë ska thon? Ai është për stand-up komedian, a më kujtohet, është nishë. Ose për shembull që tha, i tha Edi Ramës, pse i punë deri te gardhja? Po mund duket sikur Saliu më shumë tallet me vetë, se e di për shkak që njerëz normal nuk e pranojnë se nuk është budall Saliu. Dhe ai kam përshtypjen se tallet me këta të vetë, domethënë sa bajnë këto idiot nga budalliqi që flasin. Sinqerisht. Sinqerisht. Ti e kupton mirë. Jo, me vërtetë, unë sepse më ka qelluar në rast të caktuar, për shkak që kam qenë rreth të caktuar dhe kam thonë, "Okej, okay, sa budallik majnë këta?" E kam shtyj, e kam shtyj, kam pa... Dhej sa ka kërcit, ka thë një orë, dalë e së tijet, dalë një dy vetët, gjimë për lej... O shumë, jetë u talë me në, a e ke kuptuar, shumë... Edhe thë, po një, dy bëjnë, ta tijet që e kanë këtë... Po, për shumë, ata që reagojnë, që i thonë për shumë, që tek për të go, shajtë shabo vlaze, jetë u talë, jetë u talë, kejtë, i përjasot nga partia... Zerë, këta mbajnë, ta vazhdojnë Nuk më kishte shku mendja në këtë aspekt. Është gjeni, ta kam thënë, është gjeni. E ma ke thënë që është gjeni, ma ke thënë, dhe po e vërteton ditë atë që është gjeni. Është gjeni, sepse po ta shohësh për shumë. Jo, e di pse, sepse pastaj këto argumente janë shumë analist që i marrin, nuk e di, ai besojnë, as i besojnë, po një mendje normale nuk ka se si ta besoj. Por i amplifikojnë dhe pastaj dalin njerëz që thonë me gjithmonë se i shohin në Facebook pastaj ka ditzin që e besojnë, no? Pse i çoi Edi Rama demonstruesit të se ku duhet të dhe, po vazhduni me Sirolapsin derisa i iku ty me Sirolaps. Po lezeti Sirolaps. Bravo, mos tani tham pse i çoi Edi Rama. Edhe sot e kësaj dite e majm vetëm për intelektual. Domethënë nuk ky skuqje fytyra vaj, pse se i ka bëu ky? I ka bërë këmë, për në amë këto është eksperiment social. Eksperiment social, aham. Êshtë, pa diskutim, është një eksperiment social. Për shëmbull, në qofë se Edi Rama, kur i bindë demonstrata aty për balë, tja u kërcësit me kalash, sa heri vinë edhe, babë të vrithë, edhe argumenti ishte, pse e rëdhë të, pse u ka pru Saliu këtu, është normal e që duhet të nga filmat që kam adhuru, është në të vetëmin që vërtet e kam adhuru, është Dr. Fisher i Gjenevës, ka qenë viteve 70, më ka vonë 80, diçka e tillë. Edhe ky kishte këtë lloj psikopatie, të kaqshme, që mu më shijo, e ke vështë, edhe fillote, do më thënë, lute me njerëzit, talesh dhe aty sa, më kuptoj, i rrezikote jetën, do më sa gridi, sa turitu, sa të paftyrë mund t'jenë njerëzit, edhe, do më kjo ishte paka shumë filmi, në fund fare, bo një provë, gjoja se ku kishin bomb një nga ato tip fishek zjarës, po është libër, është film një zakonë. Këshu edhe Saliu, do më thënë, nga ky kra më pëlqenë, sepse Saliu të idiot në mund e thush, një studiues fantastik, studiues i shkencës vetë. Amarildo, që po të ndërpres, atëhere, unë kam lezuar i marë në Kindle nga Amazon perfekt, sepse këtu botojnë vetëm budalliqe të ndryshme, po është një George Kirby i cili ka bërë një libër shumë bukur, dosjeri cies nga kontroli mendor në trafikun e drogës dhe të vrasësve politik dhe dronët killer. Po është një libër shumë i bukur që tregon i tërgon të dyja kampet, edhe ato që përdoshin komunistët për atë brainwash, shplarjen mendore, por më tepër merë dhe me këtë të cias,
për shembull këto gjetja e gjithë këtyre si ta shplajnë trurin, gjetja e këtyre si punës Saliut, po më tepër me metodologjinë e manipulimit të turmave, që janë për shembull doli kanë dalë këta psikopatët e jugut shqipe që thonë Kaspik vjen nga Shqipja ose kështu. Dhe këta kanë hedhë një tezë që këta që mbrojnë gjuhën shqipe janë agjentë të UDB-s. Do me thënë, ne, si dritare, por edhe... Ne që du me folë logikshëm, po... dhe tashti, mjafton që ta flisë, unë nuk mendoj që, do me thënë, këta që i pagunë UDB-s, o UDB-s ka lek me huzë, po është e gjithfarë psikopati, por me njëherë kapën psikopat të tjerë, e thanë, po, o, ju jeni agentë UDB-s, juve që nuk doni me na lënë vjetërsinë e Shqipës që... U, që të në leni atë deltën që është nga Delta. Delta. Jam të gjithë këta patriot që ne si UDB po i luftojmë vazhdimisht. Të keqë shumë ju. Po pra, lejtë më dhe në dhëmë. Po e kisha fjallin këtu, doja të dinjët e kjo të brainwash i bëjnë. Dhe ke kapu shumë bukur këtë pikë kur thua që Saliu gjenisë, ne themi është bllalla, po Saliu do më i provu sa mbajnë, i duan ata. I fletë ti më të mund gjëra. Se një gjë. Ti shikoj me vëmendje. Pa shaka shikoj me vëmendje. Saliu është një komunist 100%, do të thon ai ka mashtru edhe ato byros. Biles edhe sigurimin vërdal, që shkoj deri aty, e më kuptove, që shkoj deri aty, edhe ata i ka mashtru. Aq 100% që ishte si komunist. Za po ta huqen gurë, thyte gurin, anës sugërvisht e komunisti mre në vetës. Marroj 90-a, në doli antikomunist, sa duket sikur nuk thyet masin vend, edhe pro-amerikan, do më thonë, Amerika kishë prodhu jashtë Amerike, vetëm Saliun, pro-amerikan, tjerë zakonë shumë. Vup, kaloi gjusë Amerikane. Vup, kaloi... Ata aty u thamë, nuk bo mojë, dhe në qërojë. Po, anti-shqiptarë, më talentumë, nuk ka pa bota. Në kësh njëshë, ato tjetë i hanë mundin gjithë në ratë. Tak, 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 tak. Me, jo, pa. A i talat me ata tjerë, i mletë gjithë bashkë, me qanë ato, si ka si e zarovë, a i nipi Skënderbeut, si ka pasaj me ne? Hamzaj, ka të nga e farë, zboj, a i tjetëri, si e kishtë e... Balaban Pasha? Balaban... Zero? Zero, bashkë, gjithë bashkë. E sot Pasha, zero para këti. Në fakt, dhe qërë bo këtë ashtë i teorive më të mirë atë luftës psikologjike, ja? Është mjeshtë. Dhe qërë bo, mënyrën se si e dëmtoj përshonë intelektualizm, po flasëm sëzish, mënyrën se dëmtoj intelektualizm. Arriti ti, ti përdori ke buka e gojës, o do rrenjsh, o do të zhvesh fytyrën, do të zhvesh lëkurën e fytyrës, dhe tërë qëfar mban ajo krenaria jote, o ti do dalë shesësh banane, dhe ikësh në Greqi, të lash banjoa, në Itali, një nga këto dy rrugë kishë me Saliu. Dhe të gjithë, më e bukra ishte që është bilës një shprejë shumë e bukur kjo, jepi njeriu të atë që si takon, që ose do ta përdorësh të rjetën. Dhe këte bëri. Po. Këte bëri, imagino të ashtë me tjetërin, se këte janë viktima, gjithë ta janë viktima, për shumë unë kur kam bisedu për pjesën e Kamzës, që është, ose pjesën e Bathores, që kanë qenë kodra krye vepër, që është hudhë pare e jashtë zakonshme, dhe ky i la që ti ndërtojnë si doni, futja një kotë, dhe më e bukra është që ata me parane tyre kanë kriju një stres, kanë vetë vra vetë. Po gjithande, më e kemi thënë neve në Angli, po i le në Gjermani, po i le pashtetë. Jo, ajo që po shpjegoj... Një avle i pashtetë të bëjnë mund. Ajo që po shpjegoj është, do më thëmë, duke qenë, se i ka qenë veni bosh, se në tjera amë përshëmë thu, o pritë se do këthesha që i këshu, kusa tje ka qenë zero, nuk ka pasë ndërtime, kështu që ti mund ndërtojsh e gjonë më kërëvej për të botës. Po këta prajem duke thënë. Dhe, jo, përfundimi ishte ky, që të gjitha ta,
që ky kriminal i boni që të harxojnë lekët e veta dhe të jetojnë në një ambient që është mirë vetëm për geto, pak nga mënyra e ndërtimit. Jo çka kanë mrena. Rrugë të ngushta, jo jo. Çka kanë mrena? Shef kur shumë sa kanë marruar ata. Kanë kanalizim, ndoshta tash ja u kanë bërë, kanalizim të ushqyer. Nuk bëhet, rrugët janë të ngushta. Palla, shtëpi po të ishin të veçanë, arkitektura është deprimente e gjitha. Pra që kanë ditë qysën e ati shpenzimi që ka bëllë gjithë se cili me në shpisë. Nëse do ishte bëllë me një arkitekt dhe me një lej urbane, me një arkitektur të bukur, ati ishin në vëndet më të pasurat Shqipërisë. Dhe nuk më baron këtu, baron që gjithë ata japin votën Saliut. Do dhënë, e kupto se si lup psikologjia ke njerëzit? Po, pra po. Dhe tjetra. E boni tjetrin për shumë që ai mund të ishte çfarë mund të inxhinier kryevepër ose mund të ishte mekanik kryevepër. I tha, "O, tha ti do bësh drejtor banke. Ti do të bëj ministër menaxher, po ja fuzim kot. Ti do të bëj kështu." Edhe nga bërdungull ose si më thënë mjeshtër me gjoj që s'ka të bëj fare me këtë punë ve këtu. Ai tash do vjedhë se gjoj tjetër s'ka çfarë bëj, s'a kupton si ras punës. I jep edhe atë mundësin që këmë zgjedi këtë dojtë fusin vend punë, komedi që ka me këta njerës, komedi që ka me këto figurë, dhe qëfar bëri? Ajo gjuhë, kjo sjellje që orientoj gjithë shoqërinë, dhe na rrim të shi që okay, Meral, këtu ku jemi. Meral, po. Ti si e mendon këtë teorinë e shplarjes së trurit, funksionale ka qënë të neve, apo jo? Në që kontekst? Në kontekstin për shembull kjo që tham edhe me Amarildon, ju thot për shembull që Edi Rama i solli aty te unë dhe unë s'kisha çfarë bot duhet i vritsha ose këto teoritë e tjera që ka mbi agjentur, nëse ti e kundërshton ti agjenti UDB-s një herë në teatrin dhe çmontimi i një pasnjëshëm që i ka bër, le të themi, gjithë vlerave. Gjithë gjëra, mitë kontar. Jo vetëm vlerave, po edhe logjikës, edhe anës logjike të gjëra. Për shkak që ti thua mas 30 vjetësh, ti thua dikujt që, si më them aty, është abuzues ose është pa, le të themi, merret me drogë, ti thua komunist. Kjo është domun, e ke pasur. Po. Ta bësh këtë lidhje dhe ta përsërisë turma nuk ka. Po, problemi është nën qadrën e komunizmit, njerëzit, do të thënë, kanë gjetë si një lloj stre njerëzit ku mund të thuajnë shumë gjëra dhe e dinë që është gjëja që do marrin më shumë vëmendje ose më shumë do godasin më shumë sepse nuk ka lidhje vetëm brenda Shqipërisë, po në gjithë botën, retorika kundër komunizmit shet. Dhe në momentin që shet, natyrisht çdo figurë ose çdo gjë të errët ose dinamik gjë, sido që të jetë, i shtojnë dhe këto, ishte dhe komunist. Ishte drog, po ishte komunist. Ishte e korruptor, po ishte dhe komunist. Dhe, është thjesht ajo, si tip. Në Amerikë kanë një lloj shaka tani që thuajnë, no, çdo gjë, për çdo gjë ka fajin Rusia, kollë të më thoshte ati, ai dikush, në shpis po më punon ujë nxehtë, o e ka fajin Rusia. Dhe më thënë, edhe komunizmi kështu përdoret si lloj, si frazë. Shiko, Meral, shiko sa thell ka hyrë ky mikrob, se kjo është komplet shplarje truri që unë, në me thënë, vedhëm njeri që nuk mendon, që nuk logikon, mund të shikoj në këtë prizmë. Për shembull, gjuhëtarët, gjithë këtë periudhë, kohë e kanë qënë nën presion, nën stres, sepse kjo është kjo që thotë Amarildo, që ti o do besh me mua, do këndosh pentagramin tim, ose shumë prej tyre që s'kishin dignitet, nuk se hapën gojën, dhe ka artur një moment që po flasin, edhe thonë, zotri, ka sa regula gjusia, është shkencë, nuk mund të meret çdo njeri duke unisur nga ana si përfaqësore, se këshu për shëmbull, ta zëm edhe Lake Demon, që janë spartante vjetër, si që thërishin, mund të përkthej djajt e liqenit nga anglishtja, dhe i bie që anglishtja ka qenë gjuhë në Spartën e vjetër, po nuk ekziston kjo, nuk është kjo mënyrë. Tashti këta i cilësojnë që të gjithë ju jeni komunist. Po e kupton? Komunistë me UDB-n tashi. Edhe me UDB-n tashi. Se komunistët kanë qenë gjithë nga UDB-ja. Po UDB-n. Po ti se me UDB-n e grinë e futën në përbukje. Domthonë UDB-ja i paguajte lekët për të rrëzu komunizmin, po.
sepse ishte komunist. Sepse ishte komunist. Okej. Ngatrohet diçka. Dhe kjo e ka rënduar situatën, ëh, sepse ka bullizuar edhe shkencëtarët e vërtet. E di si është problemi, ta thash unë e shoh pak më gjerë siç e përmenda, sepse kur ka bullizuar botën në një farë mënyrë, natyrisht Shqipërinë po e po. Së fundmi edhe Hitlerin tani po e heqi nga nazistë e bën komunist. Kështu që ta thash është një gjë që tek kjo ideologjia e komunizmit që mund të fshehë shumë gjëra dhe ti bullizosh njerëzit. Jo, ideja e bullizimit, kjo është më e saktë. Ideja e bullizimit, domethënë ka lind pas 90-s, lind ideja e bullizimit në gjithçka. Për shembull, qoftë edhe një poet, qoftë edhe një shkrimtar, qoftë edhe diçka, u po ti ke firmos për këtë, ti ke bë për këtë, ti ke bë për këtë. Mjes ka qenë një moment shumë qesharak ku dy palaço zgjeshin me një tjetrin, kush ishin më antikomunistë njëri tjetrin, jam kuptoj, të dy tu shajt atë unë shaj më mirë, jo po ti e shah, po ti e ke shërby, unë kam shajt, po si kam shërby i çik, domethënë një palaçori që në shpirtin e fjalës, domethënë letërsi, e ke pasur se të mashme llogaritëshin politike këto gjëra. Domethënë demokracia vetvete është ndërtuar mbi psikologjinë e turnë, është ndërtuar mbi, si më të them, emocionin për shplarjen e trurit, jo vetëm shplarjen e trurit, po edhe manipulimin. Ishte një eksperiment social shumë interesant, tani. Muan ca femra, kinge kështu, dhe ju bën nga një makiazh, dhe i vun nga një shenjë, si më thëmë, si kur ishin preja i një tjetër. Dhe ju thanë që me këte shenjë të ashtë do shkonin për intervista punë, dhe do shikoni se si do silën, si do reagohet. Tha do bëjmë një eksperiment social ta me ato, tha, dhe do shikonin të ashtë. Dhe që bënë, në fund fare, i thanë, u pita regullemi qikë dhe ja hoqën fare shenjën, ishin fiksa që ishë, ato që ishë, dhe i qunë në për këto vëndet. Dhe kur u këthynë, fillon duke pytë, a e ndjetë për shumë që po ju persekutonin për këto shenjën, ose që ju panë me një farë forme jotë mirë, nga që ju, dhe më thënë, po ju bullizonin disi, dhe gati 30% folën, do më thënë, e dhanë një shpjegim që personi me cilin ta këshën folë, i këshën thonë që pikrish për e kësaj shenja, unë nuk mund të marë në punë, a s'kishte shenjë fare. Do më thënë, logarit, po 100... Ato këshën pasu një autosugestion, bravo, që po një... Beri aty sa që ja u kishte thënë a i që s'ke shenjë marë do në fëtyrë. Gjoja a i punë dhënë se i kështë po, prej shenjës nuk po marë, bravo. Ishin autosugestion. Do më imagino se ku shko truni i njeriu, sa i quditshëm është, dhe sa i letë është ta manipulosh. Dhe që ose kemi thonë për shumë dy emision për pa, që është vërtet emision të përveshtia këj joni. Pa tjera. është vërtet dhe jam ndjem shumë mirë kur e di si është muhabeti vlerën e këti emisioni, unë e dalloj më shumë nga ata që kritikojnë emisionin se sa ata që lefdrojnë. Se ka ata që lefdrojnë, ti s'dallo dhe asë i gjo. O të lumë të thot idioti, o të falë, falë. Ju më më ndjesë do të dalë këta se janë njerëz mrekullueshëm shumë. Po pra, se mos na nuk fillojnë në shkollë. Po shumë kanë shkrip, të lutem, do mundohem që ta shkruaj. Okej, qaroj atë pikë. Patjetër. Ai thot për shumë të lumtë, o falënderit për këtë, kështu me zojë presim e njëri tjetrin. Po e lëm këta për sekondën. Këtë mund ta thotë dhe idioti, këtë mund ta thotë dhe zgjuri, pak në sikaj kjo, sepse është lavdrim, nuk kuptoj gjogë kjo. Ke kyqesh sha ose kritiko, ti arrit kuptosh se qëfa e ke i kundra. Ti arrit kuptosh, do më dhe që a i s'ka kuptu asi loj gjoje nga emisioni, bides ca, më nuk, sikur s'kam pa këtë emision, ka pa në emision tjetër dhe vine shfrynë aty, aty të them, o ne ime rrugë në barë, pastaj, ku shiko që personat që vërtet kanë komentu, edhe kanë komentu pozitivisht, të shkruajnë dhe kritika, misore, në për inboxin, gjë. Ose hedhin opsionin në të. Bravo, hedhin opsionin. Aty pastaj thua, o, që e kam krahun, do më dhënë që të pakten
i shërbejti si një komuniteti të zgjuar, po them fjalën e dikujt, ndoshta ai do të flasë më mirë se unë të fjalë që them unë, po në ta, në anë e logjikës. Ka i herë, Amari, do kam menduar që ta bëjmë si një podcast provokator. Nga i herë. Do më thënë, edhe ti shkon fare mirë këti formati, edhe provokator me qënë se si mund të thuet, provokatgjie nga natyra. Po. Është gabim. Kontraversi më quhet, po ato statuset që bën te kshu, më pëlqen stili humorit që bën. Dhe mendoja ta bëja nganjëherë një si podcast provokativ. Nuk do të dilte keq, ha. Po. Për shembull, po të fillonin të flisnim ta zonë për periudhën e komunizmit. Atë fillonin me thoshim që rrugët e mrekullueshme të gjona një fjalë. Po, a më kupton? Ja kam pasur një herë Nikolini, ta kam thënë, ka qenë një njerëz i përsekutuar, i djegur, një tjetër dhe iku me anijet ai kur filluan që po i bënin zbor aty, siç i përçudnuan ata me anijet, i tha, "Më jepni çik tha letrat kthehem mbrapa shumë tha." Dhe mua, tha, ma hangë, goja mut, që kam folur kundër e në Berhoqës, tha, sa je paska ditë, ju paska njoftë mirë, tha, u këthu e shkreti, u morë, me tre, këti ishte flori fare. E njëta që ka thonë, Leja, e njëta që kam thonë unë, dhe më dhe kush ka pas trunë, ka dalë një farë. Që ka qënë se të ashtë i sëshmë një, për i difë 2 metra, du ka gjënës, me trimë si botës ju një dritë, ke për asysh në burë, kishtë e qeni, kishtë e gjitha, mjerë një letra tha, unë pas ka mongër mund të kotha, ju pas ka njofë mirë kështë jeni, dha. Edhe, tani mund të mernim edhe këtë, ta vendosim shablon këtu. A, se i thash një ditë, se e pura këtëse. Më kishtë kapa i zeli antisisteme, dhe mu, e, me thash, a i legeni, thash, a i boni ato rukëte ngusht, a, ashtu, po, më zëtri, thash, e i gjeti autostrade, a ti ngushtoj të, thash, pra ne, thash, e, ku ishe për me me gamor shkoshe, thash, për me me nga qytetin qytet, nese, për t'ju këthyre, pra, mund t'a bëni me dhe edhe provokativ në këtë sens, në thjesht për të madje, audiensa bëhet më shumë duke qenë provokativ. E di. Ti e di shumë mirë, njeh teknologjinë e mediat. Patjetër. Mirë, po unë mendova që mos ta bëjmë provokativ. Edhe për ata dëgjuesit që janë në një mendim me neve, më mirë ta bëjmë dhe kështu siç po e bëjmë. Ta shikosh nga një pikë vështrimi tjetër sepse kjo ta hap mendjen në fakt. Shiko, ne ja hapim mendjen edhe njëri tjetrit. Pa tjetër, edhe duke diskutuar. As nuk diskutohet. Me gjona që dhe kemi thonë që në fillim. E kemi thonë që në fillim. Dhe kjo është gjë më e bukur këtij podcast. Në disa gjëra që kemi qenë, kam qenë kundra te e sot i shikoj si ty. Ti mendon që do bëjmë 100% si ty, por kjo nuk do ndodh. Kjo hyke ajo ana ime. Kjo rrugë mirë. Por edhe ti për shembull për disa gjona që ke qenë kundra tash ti hesh. Dhe kjo është një mirë me kokën që ke, domethënë është arritje e madhe. Po, në rregull. Edhe nga vje. Po pra. Po, kam bërë progres, kam bërë progres. Mos u kështu se unë jam 1300 metra mbi nivelin e detit. Kam bërë progres, kam bërë progres. Bisedova me një mikë, shumë grua e mirë, shumë e edukuar, edhe më tha, po të njëjtën fjalë, dhe çuditshme që është mëna 2 ditësh kjo, je provokuesa ku shkruan, edhe ndenja si që ndenja me ty. Jo, e bëndi, po të duash e bënd provokatorin. Jo, absolutisht. Se bënda, ta? Jo, unë jam tepër i vërtet. Jam tepër i vërtet në atë që them. Pra, nuk them diçka për të provokuar. E vetë mja gjo që unë... Jo, të provokosh individin, provokosh temën. Jo, përve, jo, të provokoj temën. Nuk e bëjmë për të provoku temën. Se për provoku temën për shumë mund të mash... E po shifë pra se e të bëdhe për këtë mund. Jo. Është diçka, mënyrën se si unë e shikoj, diçka duket pak kontroverse, për në fakt, gati në shumë raste ka qenë pikisht ashtu, si që kam parë, gati në shumë raste, ka raste sa duash gabim, por nuk e bëj asë njëherë, asë gjë për provokim, biles dhe emisionin vetë vete, unë e shoh si një detyrë ndaj njerëzve që mendojnë si unë, që mund tjenë dhe më të zgjuar se unë, që ti shikon gjërat një formë tjetër. Më që atrafilove, olla,
pikrisht këtë thamë, pra, mund ta bëshim provokativ, po se bëjmë. Po, jo, thash, edhe grua këtë po shpjegoj, edhe gruaja dhe mik janë fjalë, më tha je provokues ta kur shkruan. Dhe siç thash, ndeta e pash, pastaj e rrezoj, jo, tha ti nuk je provokusa. Ti tha thu të vërtetën, tha po njerëz nuk janë mësuar me atë, janë mësuar me ca shablone. Bravo. Janë mësuar me ca shablone dhe kur i del kjo e vërtetë, tha thon, wow. Na provokoi. Pse jo, kjo gjë e vërtetë. Se kam parë me ty, nuk po provokoj, më kam hallët e mia, kam punën e mia. Eksaktësisht. Kështu që në asnjë mënyrë nas e kam bilës nuk më qenë provokatorët, si natyrë nuk më qenë. Që të zgjerosh ato hapësirat e mendimit, hapësirat e shikimit, gjerë, o pa tjetër. Dhe jam tepër i gatshëm për këtë, edhe kur flet dikush, nuk e marr si provokim ndaj meje. Ti si e njeh këtë zotrin, si provokator, apo si kundrarrymës me një këndvështrim ndryshe? Ca herë kam menduar që kishte dëshirën për të qenë kontroversial, po jo, është thjesht natyra, nuk besoj e bën për të provokuar, është thjesht... vërtet kundra rrymës për çdo gjë, që nga gjërat më të vogla se e njoh pak më mirë. Shiko, un mendoj që ky është një mik i mirë, domethënë sepse e kam pa për shembull nga një herë kur më vesa nuk e mbaqshu kur më shajnë mua deri në dy batuta mba pasaj batut në tret, është gati për sherr. Dhe kjo nuk dhe njerëzit duhet të më kuptojnë bilisë kam thënë dhe miqve shumë të mirë. Un kam derin të jem me dritan hilë në emision. I kam nderin. Pra, nuk, jo më jonë se duhet të sjaroj këtë problem, se nuk e kom me të lefdru ty këtu. Mësë me kotë. Furë kotë. Ta vjetë. Ok. Sepse, je pikrisht ai qytetar, që dhe nëse e ke mendimin jo një lloj si unë, kërkon informacione mbi bindjen që ke, si dhe unë, po të njëjtën gjë, dhe je i vërtet në çfarë thua, si që jam dhe unë, te për i vërtet që a them, në gabimin tim, për jam i vërtet, nuk kam tendencë, as për të mbrojt dritanin, as për të mbrojt x-in, as për të mbrojt y-in, unë e kam te për të vështirë të mbrojt diko që është gabim, qoftë ky njeriu i më i afërt, si që kam dhe pasionin, për të mbrojtur qoftë dhe armikun tim, më dëgjoj me vëmendje, qoftë dhe armikun tim, nëse sulmohet në gjë që ai nuk e ka. Si person ai nuk e ka këtë. Qoftë unë të lejoj ty ta sulmosh në gjë që nuk e ka, ky i bëj që unë po mbroj atë se po mbroj bythën time, se e di që nesër pas nesër ti ke paftyrësinë, por desa po thu për atë që unë e di fare mirë që nuk e ka atë. Kështu edhe me mua, kështu që ti nuk vlesi person. Unë nuk më intereson fare që ne të dy kemi një amik. Ku ti je ndryshe, do më thënë, sulmoj gjo që ai nuk e ka, ti nuk je miku im. Do më thënë, në momentin që do t'i thonë Salës, ti je i ndershëm, ti këtu do biso për Salën. Mos ma sulmoni për atë që nuk e ka. Bravo. Ti thua që si Salës je i shkurtër. E qa? Unë t'hudhen fyt. Mos e bëni atë këmbim të atë. T'hudhen fyt. Na fani për kohën është një moment që duhet ndrohen sinët, po është njerëzore. Është njerëzore. Atëherë nuk doja të mësh me doktorin, po doktori ta harrat. Ku të lë doktori? Jo, ai duhet po fenomen, studiu. Unë mendoj që duhet kujtuar për çdo ditë kush është ai. Jo, duhet studiu. Duhet studiu, nuk do të mor asnjëherë. Do pavarësisht humorit në mënyrën se si ashtu. Ai ndërtoi toj tani kanë dërtu një mënyrë mendimi Amarildo. Eksaktësisht që do vdesi shumë pas ti. E kam thonë dhe për e rithem. Do më thonë, skuthliku, gënjeshtra pa pikën e cipës, ai gangsterizmi i shumtuar, që ka qenë për qebaptoret e cepave Tiranës, që të pijet në maj të mendimit shqiptar, ai ka arrit me e bo, bravo, mas një, sepse edhe në kodë zogut, unë kam parë për shumë deputete, shumë shkrime, do më thënë, kur sulmoj një tjetën, ka qenë gjupë, e rëndë, e ashpër, po jo,
jo banale, jo vulgare dhe në mendim, jo kaq vulgare që imagjino se në çfarë kohë ishim atë dhe në çfarë kohë jemi sot. Na vërtetë. Dhe e pam të shtunën bile se, se unë pavarësisht jam ateist, Zoti është me mua një famas, se unë nga shtuna më gjesu pregatita të shkrusha diçka për, për, për Ukrajinën, pra të 61 bilionçin. Mm-hmm. E ke pasysh vetëm kur mi dha shenjat Zoti të të hudha to flakët, ke kesh dera bashkitha shqepe, tha se ta djek venin, mirë t'ja për një jetë, si s'kom njofta si Ukrajina, zjarë, jepi drejtima, në ty nga mëndë, zotë, më falë, ma i zjarë nga... Unë kam me Ukrajina. Jo, si më vlanë që më duhet mu, zjarë, aty, s'mi të reso vare, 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 s'kom punë iqë me ata. Dhe se minezi, minezi qirit, zotë, jo të më këtera, pa, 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 më prag të, të, të turizmit të një e tjetë. E, këtë, këtë frikë kam në prag të turizmit, në fakt se dabë, nuk ishë dalë edhe pamje, e pe atë ati, ishë një pamje të mërshme nga Durrësi, si kur Bregdeti Durrësit ishte imbushur me bidona plastik, me plera, me një një. Jo, se kam pak. Ishë të mërshme, ishte foto fake, ishte për... fotomentar. Pa një po të them që dhe do të arri për sëris, PD-ja është kryua si organizat terroriste, dhe ato nuk kanë pikën e limitit për këtë problem. Kush mbra ata, kush mbra ata, kush ka menu që vërtet do bënte diçka, i ka ikë nga PD-ja. Dakor, dhe më nëse. Është mos e qartë. Tjetëri është, ose ja kanë zombishtin, tani ja kanë zombishtin me, me foto, me video, me gjona, sepse këtë bësh me gjithë agenturat që kanë qenë, kanë anë Shqipëri për të kriju PD, pra më falë për shprejnë, asë i lojgjohës mund të bështi, e hoqa atë fjallën të për të fut, ashtë dhe, sepse, se, se, djeboj përbërë, është e tilë, dhe kam pa njërës të mrekullushëm, dhe unë nuk harroj njërin që e kam tash jashtë masë, se ka qenë një të kushurit e mi më të mirë, kushurit lagë, po kemi qenë shumë, shumë të njëtë me një tjetë, kur i thash, si me shaka, kishë shku viti 93, 94, diska? Pa, ke 93, jo më falë 93, ka qenë, 100%. I thash, amur burë, thash, si zbona, si gjë për mu. Po, unë kishën, ishën biznesin një, misha, okej. Okay. Kam po shumë, tha. A që ke po këti, tha? Kom lonë pun të atë, tha. Shumë bukë. Të kom lonë pun të atë, tha. Me këtë që po me, mund dhe mos u morë të hasmi. Wow. I menëshëm. Në pafëshorë. Dhe është i vetëmi që kom respekt nga i kra. Ka që më tha dhe mos të diskuto, mos folë më për këtë. Kam bojnë derë, tha. Pa, pa. Kam bojnë derë tja zakonshëm, tha, se të kam lonë punëtare. Këtu, tha, ku jo mu, dhe mos, mos paf njeri hasmin. Se ishe qunë me zemër. Mm-hmm. Dhe është një nga eksponentët e, e ati krau. Mm-hmm. Nëjse. Së po në zjerë më shumë zaqë. Po, këtë, këshu ishe... Dhe pra që më ka arkeq. Ti, Elir Meta, në shikon si produkt Berishës? Elir Meta ishte produkti i, jo, jo i Berishës. Elir Meta ishte është produkti më, më i, është produkti më, e si mund të themon ty, është fix demokracia, që është demokracia, dhe më thënë, është ajo lulja që prodhok kjo tokë e dhirë e demokracisë. Ky është Ilir Meta, se me një OJF, me atë nivel mizerabël, ti të arrish, përsh aqë deputetë sa ka bojtë, mosh dy partitë më të mdhaja, një parti terroriste dhe i parti vajleshiste, që ishën të pato ishën qa që të ta shuqë. E, kishin po terrorizmi në për para. Jo, e, për, ke terrorizmi si ishin ata. Për ta ishin, ta ishin e bëthle pjesat e këtune, atyune që bom punë, thanë, haqë se po mojmë në gjohë. Letë flasim troqë, po. Ashtu. Që ishin. Nese, po të pak të në prapë ishte, ishte ajo mrena që duhet me bo në gjohë për Shqiprin, vjedhim në gjohë, po të abem dhe në gjohë për Shqiprin, kështë ta ishin betum, në syl dhe me bo, dil këtë është, na të lëmë që këtë. E bukur kjo, ne do vjedhim të bëjmë atë një gjo, dhe pjesë atjetër do vjedhim në gjo, dhe të bëjmë edhe në gjo. Kurse ky, ky ishte papa më fare, dhe më dhe të dy këto parti, ky kapi prej topesh, me atë i dytë, dhe më pati i dytë, me OJF,
4 deputet, 5 ministra. Me OJF. Unë është tjerë zakonë. Është produkti. Produkti. Më kuptim plot i këti loj sistemi të ndyrë politik. Pikën e idejës, pikën e gjosë, sa të ka dhënë ai 200, po të vishë minisë ke unë ke 600, si thu, okej, okej, u bo. Dhu të gjithë telat, e disa njëra më ka bu mëj. Qa produkti e shikon me të në ti dhe si e gjukon këto veprimet e ti të fundit? Si e gjukon si produkt? Unë e gjukon si një produkt e sistemi demokrat që hyrë në Shqipëri, dhe më thënë, e shofë si një përmbledhje e gjithë gjërave që shkuan keq këto 30 e kusur vite. Kështu që e shoh deri diku, dëgjoj, nuk mund të heqim faktin që ka një lloj zgjuar si është një shprehje, gjesh shesh bë për shesh, dhe atë bëri. Nuk mund të them që të tjerë do bënin ndryshe në situatën e tij. Kurse kjo sjellje tani më duket identike me atë të Berishës. Do të thënë ai nati për momentin se shumë mendojnë që sepse, si që kam thënë dhe për para, asnjë se ka bërë pa përkraje ndërkombëtare. Janë shumë, sidomos kur këtë bësh me vënde që janë një lloj kolonit pa shpallur, nuk bëjnë gjëra me mendjen e vetë, nuk mendja tyre nuk dikton politikën e tyre. Kështu që, natyrisht, ti vjen i natë. Po deri këtu e shoh Metën si përmbledhje. Meral, po politikisht, si qënje politike, po ta gjukosh, gjua e ti si duket, mua më duket shumë e varfër. Apo këta jemi neve prapë, thua ti? Ndo një gjutë pasur politikë... Jo, në fakt jo, Kënjeva. Atere ku ka qenë speaker në parlament, më ka pas pëlqyer, e kishte shumë i qetë. Kishte një loj retorikë shumë... Më për, jo, atere e kishte atë periudën e lëvizimit. Kurse për te i kësaj, të thash nuk është se kemi parë ndo një... Ne s'kemi parë një debat konstruktiv në parlament që të arrim të flasim për si Ilir Meta... Po jua që përdor të ashtë... Edhe në veprime s'ka pasu një nivel politik, shu që nuk... Shiko, edhe gjua që përdor për të ashtë, mua më duke se ajo është një gjua targetuar, do me thënë, unë mendoj që aji nuk di më tepër se sa aqe, por është një gjua targetuar për një shtresë të popullësis, aqe sa për t'i dhënë 5-6 deputet, 4 deputet, 3 deputet? Dhe kjo mund të qëndroj deri diku po, sepse për vetë faktin, për deri sa ta thash, ishte, ka qënë një figur politike që gëzonte shumë pushtet dhe kishte shumë njërës në bazë vete. Do me thënë, natyrisht ka një teren të njërës që prapë mendojnë si a i, ose ka një loj borgjë ndaj ti si partë, si qovë dhe si lideri ish lëse is, që a i bje. Kështu që mendoj për këta arsye... Dijo, një gjuh që ka esur gjithmonë, nuk ka pse të ndryshoj sot, ta thash, nuk është se ne kemi dëgjuar në një gjuh ndryshe qoftë nga i, qoftë nga Berisha, qoftë nga shumë politikanë të themi ua sot u shpërfituruar. Kjo ka qenë. Tani, kjo që më bëri vërtet përshtypja e që tha Merali, që është mësa e vërtet, po që nuk e përmandëm. Mas. Është pikrisht që se cili nga këta ka pas një mbështetje në dëkomtare nga mbrava. Një mbështetje që nuk duket dora, ca herë duket, ta shqyqare, ca herë duket fare. Duket nga herë dora mbrojtëse, nga herë dora shtytëse. Dhe Iliri është një nga këto, do më thënë, ka pas ato dorën e vetë dhe ka bërë veprimet e veta, ka bërë nderet e veta. E kam fjallin jo në Shqipëri, po edhe jashtë. Dhe këshu që ka pas dhe sigurin e vetë. Mënyrën si flisti, mënyrën se si bënte ato marveshet e gjëtë, sepse pa ato, se më them, ato strukturë nga mbrapa i lje, nuk do kishë mundësi kur të mërë të këto deputet, se ti e di fare mi që ato të shkrin për sa doj zoti tjeti ljeri, të shkrin për jërë. Ajo që duat them tani, është, që gjua që përdori Iliri tani tregon që këto këshilltar ose kjo forcë që ka qenë pas Ilirit duket se e kalshuar Ilirin dhe ai po t'ja zbërthesh tër fjalimin e tij, tër fjalët e tij si atij dhe të shoqes e kupton që po flet një njerëz që po shkon në burg dhe thot unë do i bëj këtë, do i bëj atë, po që
dhe ai vet e ka shumë qartë që do ikin burg. A do ikin për i dita, për i java, për i muj, po e di që do ikin burg. Dhe pregatit, si mund të them, mbështetësit e ti, jo mbështetësit e parimeve sësa të parave një e tjetën, që thot që gjo, mos lëvizhni shumë, se unë jam akoma i fuqishëm, ai nuk flet me popullin, dashi, ai po flet pikrisht me fjetë e tia, nuk po flet me popullin. Që këta të forte që kur futët, javin mesajë gjithmonë për njërësit që kanë mbrapë, që shiko, se ne një ti do të daljim... Bravo, dhe kjo është paka shumë, që gjithë kjo është e koduar dhe sërë fare për popullin, është pikrisht për fjetë e ti. Dhe ajo që e them me shumë siguri, është që kush do mund t'ja bëj analizën, shumë e thjesht analiza, që se të dy ata flasin për një burg të pa evitueshëm, që unë nuk e dija, dhe nuk, do më thënë, nuk përflas nga në ligjore, se unë se një fara në ligjore, unë një gjoj vetëm formë në shprejes, dhe kodin me cilin ata flasin, të rëgon që, si duket, ato gjurëmët i kanë marë nga jashtë, sepse e ri dëgjova sot, mos gabohem atë fjalë në Lirmetës, që thoshte dumani me gjithë amerikanët, pra kështë fut duman me gjithë amerikanët, pra ishte kënjë nga to, pravi shë duman me gjithë amerikanët, po duan në fusin burg, letë në fusin burg, pra e kupton fare mirë, pra e në nxefjesi, pra i arriti të nxjerri dumanin pikish aty ku është, që është i amerikanëve, harroi e Ramës, Ramës i bin koto, thot, Rama me në vetë, thot, ndeni më vlasë, si Berisha, unë ju du shumë, ju thot Rama, për mu ju mbaj këtu, sa ti u kem ju këtu, fitore pas fitore kamë. Bravo, Rama në vetë, ta mënë me shpunkë me dumanin, mu i shasë, më vjem më shpia, në bënë e gjopë nëjse, i shasë, zëmbje zilja. Dhe me ziu ka lala ju, si ju do në burg lala. Po, aji e kupto fare mirë, do me thënë që dumani, dhe ja shpjegoj dhe shqiptarëve të mënqur, që dumani nuk është fare dore Ramës dhe nuk është fare dore shqiptare, dhe nuk është fare në kokë dumanit. Aja që dorë e... atyre që kanë dorë fatë tona, dhe thotit e ikësh në burg shoku, sepse diku tje ke boj veprim... është ajo, është ai, e ke pasysh ai idiotizmi i ati që i jep atë që se merito, dhe kujto se është pronë e ti. Do të tregoj një rast të bukur për këtë. Në Itali, një nga këta supermarketit, që merrte të tendera nga shteti në anën tjetër, edhe kishte gjithmonë që ju jepte rushfet 5 vetave, është një gjarje vërtet. Ikësit, vëshiloni, gjithë, tak, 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 për çdo datë 1 janar ndatë zarfin me miliona lira ata. Një ditë në 5 janar ja u çon 4 vetave, në 1 janar ja u çon 4 vetave dhe generali të Guardia di Financës për atë provincë ja çon në datën 5. Ky thot mu mi ka dhoni, thot rrofshi, thot faleminderit, nuk i du. Thot, jo se vundet nga diabeti ky. Nuk ti kam dhënë. Jo, mi ka dhënë. Faleminderit. Në datë 6, i shkojnë dhe i hapin letrat, kjo ndonë në vitin 89, këtë i hapin letrat që nga vitin 29, që ishte formur Republika Italiane. I hapin dhe mamit. Edhe vorin e plakës i hapin, se mos kishte fut në i lega të. Edhe, kur po mërë dhe në pytje, i tha, që ma bëhe këtë punër, bur, i tha, 4 ditë ti monohë. Pa e punë, si tha, mungove respektin, i tha, ja u dhe atyre për parë me, dhe pa e punë. Dhe dy dhe punë, dhe tha, unë isha mësu që më datë dy qosha, unë dhurata diku tjetër, i tha, dhe ti më ke prishë rendin e gjonave, dhe tha. Që që më rënda, edhe unë mendoj që me, dhe... Kjo, në regullë, ja, e shef që bindë mund të ne. Këtu e ka po ka bindë. Nga data 5, ka gabu njonin. Po. Ja kalon Monikës i ka thonë një gjotë qoje, Monika ka thonë po e qoje unë, Monika ka thonë një tjetë s'ka shku. Ja kalon Trit Vasilit dhe Trit Vasilit e ka qunë në datë 5, i ka thonë s'ka probleme, dhe në mos e frit me... Po, e kena morë në. E kena morë. Po, jo, kjo make sense, në shumë logike. Ngrejdurët për këtë, po, kjo është. Pra, këto janë kartë të djegme. Nga fjalë të tyre janë kartë të djegme. Pra, thashtë dhe, unë nuk jam aji që
akuzoj dhe s'jam ai sepse nuk i njoh gjërat. Dhe për gjëra që nuk i njoh, nuk jo, ti po komenton fjalët që tha ai, po. Ai komentoi vetëm fjalët që tha ai. Nga fjalët që tha ai thotë, unë e hongra, po do jemi fort, do jemi më i fort, do dal nga burgu, do marr shpërblim. Okej. Okay. Ato shpërblimin do ta ham. Ama ne, pra ne. Kom sa fje, kom sa video. Me alë, mendon që politikisht ishte gabim për mëndja Amerikanve, apo mund t'i api fetën e një elektorat anti-Amerikan kjo? Qëndrojnë të dy, a i mund t'i hapi dhe një shtek vetës për ndo një rrëm anti-Amerikanë, po ndoshta të thash... Se ka përmënd kjo një herë, dhe Alendën, jo, para një dy vjetër, sa unë jam si Alendja, tha që... Dhe po mos haro është një gjë që besoj... Në gjithë zhurmën që Ilir Meta ka bërë, njerëzit duhet t'i vejnë theksin disa gjërave që ai ka thënë. Pikërisht kjo është një nga ato, sepse mos haro ai disa gjëra politike që ne qoftë këtu vetëm mund t'i analizojmë ose t'i hamëncojmë dhe të tjerë që si kuptojmë fare. Po që përderisa e tha, ka një lloj, ka diçka aty që ne e kemi thënë me kohë dhe shumë të tjerë. Por ndaj, nuk... Është e pamundur që Ilir Meta ashtu me atë që ka pavarësisht tentimin që bën dhe Iliri dhe Saliu, që duket hapu ky, për një sepse dihet botrish që do ketë një kalim fuqi, ose do ketë luftë të jashtëzakonshme ose do ketë kalim fuqie. Kjo dihet si natë me ditën, dhe kjo do ndodhë shumë shpejt, për punë 2 vjetësh maksimumi do e kuptojmë gjithë ta. Nëse do jemi gjallë. Dhe kjo shiftje që quhet shiftje e powerit ose kalimi i fuqis që është i pa evitushëm si thash, ose luft ose ajo, këta janë kartët djegura të dy dhe nuk mund t'i bëjnë hyzmetin asaj ati krau sepse janë figura komplet djegura, janë figura që populli dhe mbështetjet e tyre i njohin për të korruptuar, është i korruptuar i më i mirë është ky imi, jo është që se këmë ka qitë nga buku, këmë po kështë 7 vrasje, këmës, dhe mund, për kështë zhjemi një tjetër, nuk është se ka nej parim ose nej gjohën me së tyre, biles shumë nga ta, që unë, vërtet më ka qëllu me një biznesmen, është biznesmen i njohër, dhe të shi ka fillu me në botë sa ndërtimet, sa palatë, sa bëdolitja, dhe i thash, në bisede si, për kështë, i thash, e shi, i thash, e ke regullu, dorën, dhe shi, ta lëmë lera ata, pa e zëti, dhe shëra i tjetëri është paladiot. Edhe, pra, kanë fillu me kuptu, fare mirë që kanë dëmtu vend e tyre, se shumë nuk e dini që kanë dëmtu vend e tyre, ka shku vetëm nga uria. Mm-hmm. Kjo është, tani, ka qenë mirë menduar, gjithë kjo shkëndrim, ka qenë aq i mirë menduar dhe i bërë si rastësisht sa kjo është ajo që më flekë të brënda dhe që nuk po gjej mënyrën e duhur të shpre. Pra dhe i biznesmeni kur kanë ndërtu keqë, dhe i në kamës dhe atje kur kanë ndërtu keqë, e kanë lejuar që të bëhet armiki vetë vetës. Dhe nuk ishte aksident, dhe nuk ishte nder, më kupto, ishte e mirë menduar, sepse kam parë të gjithë kolonit, gjën e pa që dëmtojnë, është arkitektura urbane. Se duke dëmtu arkitekturën urbane, çfarë bo? Krahasimi vizual që bëhet me vendet ku ata presin të të marrin trurin tatë, ta jep këtë lloj, më kuptove, këtë lloj hapi që ta bësh. Dhe që të krijosh për veten tata dhe për komin tatë një nënvlefsim, një si mund të themun ty, një mos respekt. Sulmo edhe figurat kombëtare, sulmo edhe gjuhën e gjitha gjona fillo nga Delta e nga doli Shqipëria që ka kriju gjithë botën. Sigur dalë dhe si edhe Zoti, është Zoti, ku di unë se si e bëjnë ato nesi, po edhe Japoni për shumë, po, atë e kemi qane. Pra të meshme me vend që të meshme diçka shkencore, vërtet shkencore të meshme me budalliqe, sa që asë të bëjnë të malë, asë të bëjnë të vogël, vetë të bëjnë budal. Atëherë, nuk e dje e kënë ndjekur. Sa dhe grekët vetë, aji është një ndër filmat gati më të ndjekur të humorit, si është aji My Greek Wedding. Apo? My Big Fat Greek Wedding. Bravo, e kanë qitë në humor, ka që idiot. Salata që, greke, kërë greke. O, e të një kuriozitati, Tom Hanks, që është producent i filmit,
e ka gruan nga Sotira, nga fshati Dropulli I Sipër, në fshat shqiptar. Në vrall. Pa, do me thonë, dhe, e, Tom Hanks e dashuron gruan e vetë, që mëndurisht, po ka kuptu budalliku po, që... Po, po, edhe po të kur t'kallosh në, në nivel budalliku, nuk i jep më nder kombitat, nuk i jep më nder kombitat, se po t'ishte, po t'Enver Hoxha e qiste edhe, që të mund të, edhe kinën e qiste provinë shqiptare, po t'ishte për, për atë më bet, pa i tha, lenat më bet me, me, me këtej vuni, vuni shkenstarët, vuni shkenstarët, nuk vuni gomerët, që rritu është. Amarildo, ka, nuk e dje, e kënë dje, kur këtë, sepse unë e di që ti për ton të mersh me këto, thashë themet, por një reportaj i Rai 3, nuk e di për qarë shqyë. Ushtë që ka vëtë shka, e hapa sot, po nuk, nuk isha. Pa dhe nerva. Jo, që ishte, që ka nuk? Sulmote, sulmote Ramën, në fakt, ishin akuza shablon që i bën zakonisht, po? Deri isha, po të njitura keq, pa profesionalizëm, pa, pa një studim. Po qa, qa sulmote? Kishte bërë, shiko, ata kanë problemin që pse Rama i havi rrugë Melonit dhe duan të godasin Melonin, po si më thënë, është e shpreha tradicionale, si bit do derë dhe gju pragun. Dhe i kishin nisur gafa e tyre me madhë, se gjithë shka mund kalon, të kalon, e shush, janë mësuar italianët, këta shqiptarët, hajdu të drogaci, trafikatët, okay. Dhe e këtu shkojnë shablonet. Po këta i kishin kërku një, i kishin kërkuar Angela Gacit, sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave. Okej. Okay. Që të bënte, i kishin bërë disa pyetje. Ky u kishte thënë me email. Po. Dhe u kishte kthyer përgjigje. Po. Këta nuk e kishin pasqyru përgjigjen e tij në dokumentar. Që kjo është një gafë pash. Po, okay. E pashoqje profesionale, e kupton? Sepse Gaci ka qenë avokat në Itali. Për para se të merë dhe këtë në 2013, avokati Zoti, unë e ka një ofur në ato ko, ky madje, sa për informacion, ka falimentu Agaci gazetën e Partisë Komuniste Italiane L'Unità, e cila në atë ko kishtë bërë një reportaj për Nanon, që kishtë të pavërteta, dhe ky ishte avokati Nano, se hodhin në gjyqin, mori 350.000 euro, dhe e falimentoj si gazetë. Oh, wow. E i unë, tregë. Do më thënë, është snajtër si avokatë. Edhe kjo kishtë edhe në përgjigjet me email, ju kishtë në ministri me email, ja unis me email, këta se kishin pasqyru në dokumentar. Kishtë thonë mrapa ja se po i japim të ashti, po i hedhim në rjetë, mirë po, unë besoj që ka me u marrë një milion lire dhe ashtë, një milion euro, i shvete shpetë është. Oke, se i duhet. Po, që e se nuk e di, po që do ju marrë, do ju marrë, mirë po, Rama e ka kam në kratë tjetër. E ka thonë, e bët këtë gafë, të ashtë ju të rgo baba ju. Dhe ka fillu Del Tella Repubblica, Corriere della Sera, Rai 3, e ke parasysh, i thonë që a manër burë, si shë si funë, si ta, mirë po, Rama e ka kapur nga ana e PR-it, duke goditur këtë reportaj, si jo profesional, ka zhveshur komplet propagandën që bëhet këtë në shqiptarëve, dhe njerëzit të thjeshtë, nuk ka rrinë e vrasin, menin gjatë, thonë që, e me shiko, për këshu bëhen gjitha për shqiptarët, ja si e zbërtheu, një herë ka vinë dorë kërë ministrë dhe zbërtheu. Po, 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 po. Këshu janë shpifë. Gjënarë që s'pas kam pak, do shof, do shof, që ka shumë interesant. Më nëzëm, për e këtë e syri, fudu të syri, e këtë gjitha, dhe sa ta është pusë. Po, po, për nëse pas kam pak, se shof, e kam bloku vashme, si në kishtë është. Shë se ka kalat ka jërë. Jo, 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 jo. Tani, tani është, është një fjalë që ne duhet të qëndrojmë, unë i qëndroj për vetën time. Shëqërohu me, me dy budalej dhe je 5% më shumë, kaq. Nuk mund të lej më lumë të nvisu radit, syri, vetla që janë këta, nuk, nuk mund të shofë më, nuk mund të shofë më se më, ti e di sa nacionalisë e mund? E di. Bravo. Dhe mu më, kur më ofendojnë logjikën shqiptare, dhe më thënë edhe fisnikërin, nuk, nuk mund t'i shofë do të më. Nervozohem katë. Shqipane se shofë, panej kam bloku. Jo së më... Së kam asë interet, për që për të shajtë Ramën, unë t'i me shajtë, ata zë din. Dhe më thëmë, nuk është punë krau, se unë s'kam krau. S'kam pikën e krau, për asë njëri. Por është janë... Jam por, banal, jam bastard. E vërteta është që Rama e ktheu këtë në një, do të thonë,
më thon fjalën i këta e bën një gaf gjithmonë me atë arrogancën e medias së madhe që sof shqiptar po i bëjmë sof. Po po se ashtu e kishin bëjë ishin mësuar ata. Po po nga krau tjetër. Këtë tjetër më zi shpret se ti dalim kështu rastesh. Edhe e kishte Corriere della Sera ka dy ditë rreth që e kanë në headline. Është olajmi i parë, olajmi i dytë, reagimet e Ramës që bën kundër reportazhit. Unë vika mi këtë vërtet do ta ndjek, do ta ndjek, do të shoh sepse një nga gjërat, një nga vlerat që ka pas Rama është pikërisht ndryshimi i dhe kjo është shumë serioze, ndryshimi i fytyrës shqiptarit në botën, ndryshimi i fytyrës së Shqipërisë në botë, tash për këto të tjerat mund të ketë vjedhje sa dohet të futet në burg, por ndryshimin ai e ka bosë, ka bosë një tjetër. Na se ka bosë PS-ja ajo, që mos fryhet fare PS-ja. Te ka bosë Edi Rama. Kusurin pastaj jam këtu le të majnë këta për gjërat e tjera, çka kanë bërë, mrekullitë e tjera, por ndryshimin, konceptin, gjetjen artistike të jashtëzakonshme. Keqës së baltës mbi shqiptar që në 2013-ën jo më larg ti vishën Tiranë dhe ndjeja të baltë, shikoje kudo nga të hidhje syt, nga dritat e qytetit tek sheshi me kumbllat kuqe, tek ai teatri shumë tut, tek nga keliçe, nga kthej kokën nga dush, kthej kokën nga dush, një tunel vërtet, tek pusetat që mungojshin, tek makinat që rrëshkitshin gomë. Jo, një jo, pa janë gjonat kaluas, më nuk është se kom në i natë me teatrë, se unë e kom pa teatrë, më shumë se kam pa këta që gjoja mërënë. Dhe për shpjet në ati teatrë, unë e kam dhonë mendimin tim atërën, që ose dhe i leshin, vetëm një pjesë të ati, si që kam parë jashtë, për shumë, letë vetëm një murë, e këpësish gjysa e derës, ose në i gjohë, dhe bëti rrugic me tër yjet, po rrugica hapur me tër yjet e që kanë lënë shpirtin në atë vend, me aktorët mrekullueshëm që kanë punuar kushte të jashtëzakonshme të kia, po ngritën shpirtin e popullit. Një gjoh, ato kanë qenë heroj, nuk kanë qenë artistë, pa, nuk kanë qenë kështu, çka quhet, aktor. Ato kanë qenë heroj, sepse bësh popull gati pa identitet. Ha? Ti më the që kur shkova, pse kush më tha që kur shkova herë në fundin e pa teatrit desh ngriva nga të ftohtit. Po jo, un kam i tjetër aty që kur shkova pash një nga ato, duhet lexuar në fakt se është gjatë. Nëse shkova kisha tani para mos gabon, po 10-12 vjet diçka e tillë. Mora 6 bileta për teatër, kisha erdhur nga Anglia. Mora 6 bileta për teatër dhe përfundimisht asni nuk erdhi, isha vetëm unë, tek pull. Dhe qa bëna, shkova i orë për para, aty u bëshin qoftet në atë kohë. Po, ma po, ishtë bërë. U shiqin qoftet. I kam afru të rive dhe plegjve që kaloshin nga te ti bulevard, qofte bulevard, atë pjesën aty, bileta falas. Sërdi asë njëri. Zero. Shkova vetë, desh miku truni, kam ne gjisej 13-14 minuta. Kjo është një psikopati, këto të bëjmë për ilaqe. Dhe s'po e thema, asë e më në regjizore, se e shkujt, më mund të gjemi Facebook-un tim, e kam shtjelu të mam, asë e më në aktorve. Pa e shë krim, që mund të bësh, dhe më thënë, artit një popullit. Ja, për të adhësh. Dhe kështu që prandaj po them për atë teatr që ka qenë atë kohë, sepse ai teatr këtë duhet të shtoj që ai teatr zgjoj kanarin kombëtare, zgjoj ndjenjën kombëtare, zgjoj përgjegjësinë kombëtare, se fliste vetëm për hënë, për çfarë mund të për probleme jetësore, për dashuri, pastër, për familje njëri tjetrën. Kështu që bëri punën e vet, ata janë heroj, për mua janë heroj. Heroj që pas 9 vjetës i bonë si Karagjoz, që të lushin antikomunizm e gjo, dhe më shumëturë, drama më e madhe e tyre, ishte që, filan aktor, lindin filan vit, u përsekutua nga sistemi, dhe luti 23 role, mbaroj sistemi, vdiqi vetëm, i këshin vjedhë dhe atë kërvatin,
Lashin të firma piramidale. Bravo, ikshin vjetë dhe kravatin, vdik pa buk. Okay. Do më dram... Meral, me ndonë që Rama me ato gjasët dhe veta herë ekscentrike e ka promovuar mirë Shqiprin? Absolutisht, unë kam thënë dhe për para, në kjo se ti heqësh çdo merit, e vetëm ja gjë që nuk mundet asnjë, do me thënë ta edhe ta kontestoj në debat, është si e kanë transformuar figurën e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Qoftë kjo arenë politike, qoftë turistike, qoftë sociale, si dush ti, do me thënë, nuk, kjo është një gjë që nuk, rëzit në pysë është një a bëjnë dy, nuk, do me thënë vetëm... Kush më hëngë të ndryshime, nuk është normal, është tjetër gjë. Më shajdut, ja, dhe jam dakord që shajdut. Jo, e di sa do e thoja, Meral, Adrian Nastase, për shembull, është një njeriu që futi investitorët e huaj në... futi Peugeot, që Dacia-n e dikushme që ishte një investim i hershëm i Peugeot-s në kohën e komunizmit, por e rigjallëroi dhe e ristilizoi duke bërë Dacia-n një ndër firmat më të shitura për klasën e mesme në Europë. Gjithashtu e futi Rumaninë në Europë, në Bashkimin Evropian, dhe u dënua nga për korrupsion. Më duket kur kishte bërë konstruksion kryeministrin për dritare Dur Aluminin e Rumunke. Rumun. Po e njëjta gjë me Sanaderin, me kryeministrin e Kroacisë, një njerëz që e futi Kroacinë. Po kjo e di çfarë bën, hym pikërisht në atë temë që përmendëm javës kaluar, që kur ke të bësh me vendet, sidomos lindjen e Evropës, mënyra që mori transformimi sistemit, mos prit perfeksion, mos prit të mos gjesh korrupsion, po ndajmë korrupsion pozitiv dhe negativ. Pra korrupsion si kjo që përmendet ti që ai bëri për vendin e vet, por pastaj e kapë me këtë lloj korrupsioni dhe pastaj korrupsion që është vetëm shkatruese për vendin. Kështu që njerëzit duhet të jenë, siç e thash edhe më parë, pak më realist me çfarë po kërkojnë dhe çfarë duan. Dhe për mua, do me thënë, duke i fut një lens politike jo angleze, por një lens politike balkanase, them, okej, okay, moment që ti bën për vëndin, e qon vëndin për para, tenton, do me thënë, bën diçka për të gjithë, se more diçka më tepër për vete me këtë rroga katastrofike, nuk, unë se shof si problem, unë t'jem shumë gabim në këtë që them, po unë si e shof nuk. Jo, e di përshë e kura këtë shëmbullu në fakt, Ma një do, e prurave thjesht për thënë që, po, këta mund të kenë qenë hajdut, edhe janë dënu si hajdut, po në historinë e vëndit tyre do mbedhen që i ndryshuan fytyrë në vëndit. Tani, e di që më përvështive, i shalë nuk e fuskot kësa radhe, po të të shëllë shikojmë këtë punë. Kush akuzohet për korupcion, është duke bëhë diçka për vene vetë, ose ka bëhë diçka për vene vetë. Kush akuzohet për shpërit dorim detyre, ka qenë aq i korruptuar, aq anti-vend, sa këtu i gjenë vetëm këte që ta shtynë qik ma tonë. Do më thënë, sepse unë nuk e di datën e që është dënu ky, dhe nuk e disha shumë atë problemin e Rumanisë, po di që ato protesta, e di shumë mirë, dhe që ato protestat e mëdhaja, që lindën kundër korrupsionit, ka qenë momenti kur Rumania kishte firmosur për një si më them impiant të madh bërthamor për prodhimin e energjisë me Kinën. Ishte, mos gabohem, mbi 2 bilion dollar. Bravo, mbi 2 milion dollar dhe kishte firmosur, kishte filluar puna. Në atë moment që kishte filluar puna, filluan protestat dhe ky hyn burg për korrupsion. Gruevski, prap nga krau tjetër, firmosi për tubat rusë që do kaloshin aty, korupcion, atje. Po janë luftra geopolitike. Jo, po them, do më thënë, po dhe këta e kanë da bukës, janë të nëshmë në panëshmërinë atyre. Që se të futë për korupcion, jetë bërë e gjohë për venin tatë. Që se të futë shpërdorim dhe tyre, e ke bërë halën e matë aty. Se po të shohë për shumë, Saliu nuk akuzohet për korupcion. Shpërdojim dhe tyre. Ili, shpërdojim dhe tyre. Okej, ta mbyllim. E mbyllim.
Po mos e meni këtë fjalë, thjesht e kam zë se sa tham. Okej, më alë mbyllim. E mbyllim natën. Natën nga unë dhe Amarildo. Natën. Faleminderit.